U bëri I famshëm prej lidhjes me Bora Zemanin, Donaldi nuk duroi dhe shpërthen ndaj Einxhel, ti ke qenë e punësuar tek unë. Shfaqja e fjalëve që Donaldi dhe Einxhel kanë thënë për njëri tjetrin, gjatë live-it në Big Brother kanë bërë që ata të dy të shpërthejnë akuza ndaj njëri tjetrit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Donaldi te për I tensionuar foli duke thënë se Einxhel është një vajzë shumë e ulët. Ti je vajzë shumë, po shumë e ulët, super e ulët. Me ty nuk merre më. Se si flet për mua dhe vëllain tim, kush je ti njëherë, flet ti. Ti ke qenë e punësuar tek unë, ti po analizon të kaluarën time, po më gjykon mua për sjelljet e mia, gjykon lidhjet e mia, kush je ti? Çfarë edukate ke? Çfarë ke bërë në jetën tënde? Je 32 vjeç. Kush të ka marr? Kush je? Ka thënë Donaldi. Ndërkohë, Einxhel ka thënë: "Je bërë I famshëm prej të dashurës tënde se nuk të njihte njëri. Personazh portalesh u bëre prej lidhjes tënde me Bora Zemanin." Përgjigjet Einxhel.